Sot në Prizren është organizuar nga shoqata e geodetëve të Kosovës një mbledhje përbashkët të Këshillit Drejtues të Geodetëve të Kosovës dhe Shqipërisë, ku me këtë rast kryetari i shoqatës së geodetëve të Kosovës, Murat Hoxha, tha se ky është takim historik mes këtyre dy shoqatave. Një takim i këtij lloji tani më është edhe ide tani e plot 2 vite. Kjo është paraqitja e përbashkët që të formohet një federatë e geodetëve. Synimi jonë është të bëjmë një konfederatë evropiane, e pse jo edhe botërore, ka thënë ai. Sot kemi një takim historik mes dy shoqatave geodetëve, shoqata geodetëve Shqipërisë dhe shoqata geodetëve të Kosovës. Ne kemi marrëveshje bashkëpunimi me shoqatën e geodetëve Shqipërisë. Një takim i llojit ti e kemi përgatitur që 2 vjet, do thotë si ide ka qenë që 2 vjet, në mënyrë që kjo është një lloj paraqitje jonja edhe me synim që ta krijojmë një federatë geodetëve të dy shteteve. Madje menojmë që këtë federatë me zgjeru edhe në shtetet tjera pastaj. Pas formimit të kësaj federate sigurisht që tendencat tona janë me bën një integrim, një lloj globalizimi, qoftë ballkanik, qoftë europian apo botënor, sepse na jemi edhe në institucionet e federatës antare, jemi federatës botërore geodetëve. Kod fundit jemi po edhe antare CLGS, është European Council of Surveyors, është Këshilli i Geodetëve të Evropës. Kështu që sigurisht që kemi nda përvojat tona përbashkëta, problemet që i kemi në dy shtetet vëllezër, dhe kjo kishë me qenë këtë synimi jonë. Bajram Selmani, një kuqiri këtyre shoqatave, njëherit geodet, tha sepse këtu deshëm ta bëjmë këtë organizim si një shoqatë, sepse ne jemi një trung me dy degë dhe kërkohet që të kemi një bashkëpunim për të ardhmen. Është një takim historik, kështu që kemi vendosur të mbajmë këtë takim në Prizren, mu për atë arsye me qenë se jemi një trung, mirë po bajnë pjesë dy degë. Kështu që pretendojmë dhe mendojmë se gjithë shoqata duhet të jetë një shoqat me disa beneficione tjera dhe të harmonizojmë mungesat e shoqatës të Kosovës me ato të Shqipërisë, gjithashtu edhe Shqipërisë të harmonizojmë me shoqatën e Kosovës. Bledi Stefa, kryetari i shoqatës së geodetëve të Shqipërisë, lidhur me këtë takim pohoi se këto dy struktura kanë filluar me misionin shumë fizik që bashkërisht të bëhet një përbashkim i cili do të nxjerrë në pa edhe vlerat e këtij profesioni po kështu kaq fizik. Është një takim i parë i një formati të tillë prej disa vitesh, prej 4-5 vitesh, të dy strukturat respektive të inxhinierëve geodetë të Shqipërisë dhe Kosovës ka nisur një mision shumë fisnik për bashkimin e geodetëve në gjithë Shqipërinë dhe trevat e tjera shqiptare si Kosova, Maqedonia, Malizi, Preshova, por edhe më gjerë në Europë edhe në botë. Është një aktivitet i ri, i një formatit tillë, siç e përsërita, do të nxjerrë në pa të gjithë vlerat dhe kontributet e këtij profesioni kaq fisnik që misioni i tij është shërbimi ndaj qytetarëve dhe shërbimi ndaj personave që kanë nevojë për një aftësi teknike. Ndër sfidat tona mbetet formalizimi, ligjërimi i dy strukturave tona në raport me shtetin shqiptar, që do thotë është krijimi i dhomës profesionale të geodetëve në Shqipëri dhe krijimi i dhomës profesionale të geodetëve në Kosovë. Janë dy struktura të cilat përputhen totalisht me funksionimin e këtij profesioni kaq fisnik sikundër edhe Europa e ka të njëjtën strukturë. Pas këtij takimi të suksesshëm dhe fisnik është bërë dhe martimi një këshilli koordinues i bashkëpunimit në mes të dy shoqatave të geodetëve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë.